Në tetor të vitit të kaluar në rrugën Dërgut Vogtë kanë filluar punimet infrastrukturore. Këtu është planifikuar rregullimi i kanalizimit fekal për të cilën qytetarët thonë që ka përfunduar, ndërkaq asfaltimi ende nuk është finalizuar. Banorët e kësaj zone sërish kanë shprehur paknaqësi të tyre për vonesa në punime. Kjo rrugë kërkon sa, pishin edhe vet, komti thujmë në këtë vend. Nuk është një rrugë, më thonë, që rrugë i ka 200 metra, 250 metra, një vjetë për me zgatë kjo punë, është hajë tyne, është hajë komunës, është ka është këtu në pyti, nuk kemi ka dijim. Për me këqyrë njënë, nuk kanë pas edhe punë. Jo kanalizime, kanë pas probleme me kanalizime, jo me ujna kërsore, jo me atone, po ka zgatë, dhe shka tepër ka zgatë kjo punë. Gjendja aktuale infrastrukturore e ka vështirësuar mjaftueshëm edhe qarkullimin me makina, thon ata. 6.000 dit, s'ka kur fa levizje heq. Unë nuk e di shken ka bojnë, nuk e kjo një fargjatsi e ma dhe fart, ka në mujtë mi krypë këtë rrugë ma mate, po me qëtu që. Sa ka qenë e vështirë për juve me jetu edhe me kalu në këtë rrugë? Pa e shumë është vështirë, më, sepse ka qëllu në kohën e dimnit, edhe ta shte pranë veja e fjallëve të më këtë gjithë dhe veja këtu bojt edhe pluni edhe ma tepër. Ashtë edhe problem më qarkullu, po në shumë pak kale ka kjo rrugë, si shkoj rrugë tjera, ka është asfalt. Kjo ka qenë e shtirë sidomos me makina këtu, edhe me njerës shkolla dhe ka kalu në e pari. Për ta kuptuar se në cilën fazë të punimeve aktualisht është kjo rrugë, kemi kontaktuar edhe drejturin e infrastrukturës, por deri në transmitimin e kronikës, nuk kemi arritur të sigurojmë përgjigje.